Komendi i Ungjillit të Shën Lukajt. Të nderuar miq Radios Ngjallja, do të nisim tani me kapitullin 2 të Ungjillit sipas Shën Lukajt me komentin e tij dhe në këtë kapitull na flitet për lindjen e Zotit tonë Jezu Krisht dhe rrethprerjen e tij. Dhe po nisim pa humbur kohë me vargjet e para 1 deri në 7. Edhe në ato ditë, doli urdhër prej Cezarit August të regjistrojë gjithë bota. Ky regjistrim u bë për të parën herë kur ishte Kirini qeveritar i Sirisë. Edhe vinin të gjithë të regjistroheshin secili në qytetin e tij. U ngjit edhe Josifi prej Galiles, nga qyteti Nazaret në Jude, në qytetin e Davidit, që quhet Betlehem, sepse ai ishte prej shtëpisë e prejatërisë së Davidit, që të regjistrohet bashkë me Mariamën, gruan me të cilën ishte fejuar, e cila ishte me barë. Edhe ndërsa ata ishin atje, asaj u mbushën ditët që të lindë. Edhe lindi birin e saj të parëlindurin, edhe e mbështolli në shpërgënjë, edhe e vuri në grazhët, sepse nuk ishte vend për ata në bujtin. Tregimi për lindjen dhe rrethprerjen e Krishtit është bërë në mënyrë të ngjashme me Joanin, pararendsin e tij. Si një lloj parapërgatitje për lindjen e Isuit, në ato ditë doli një urdhëres prej Cezarit August që të regjistrohet gjithë bota. Prandaj, të gjithë njerëzit shkuan për të regjistruar secili në qytetin e tij. Kështu ndodhi që Josifi dhe Maria të ishin në Betlehem në kohën e lindjes së tij, megjithse aktualisht jetonin në Nazaret. Që në profecitë e lashta shkruaj se Mesia do të vinte në qytetin e Davidit, që quhet Betlehem, pasi ai do të trashëgonte fronin e Davidit. Pra, ishte urdhëresa e Cezarit ajo që bëri që Josifi dhe Maria, me cilën ishte fejuar, që ishte shtatzan të lëviznin shumë larg nga vendbanimi i tyre, duke përmbushur kështu profecitë. Pavarësisht se ai nuk i njihte as pak shkrimet që i referoheshin Mesias, u përdor nga Perëndia si mjet për realizimin e planit të tij. Kjo gjë përputhej plotësisht, pasi Krishti do të vinte për të shpëtuar gjithë botën, jo vetëm popullin hebre, prandaj u zgjodh një sundimtar i kombeve si Cezari për realizimin e vullnetit të Zotit. Asoko e Betlehemi ishte një qytet i vogël, pavarësisht rëndësisë së madhe historike të tij, si vendlindja e mbretit David. Ishte rreth 4 milje gjysmë larg Jeruzalemit dhe rreth 90 milje larg Nazaretit. Çka do të thotë se udhëtimi u zgjati atyre shumë ditë. Mundet këtë pasur shumë të tjerë që udhëtonin drejt Betlehemit për të njëjtat arsye. Prandaj dhe bujtinat ishin mbushur plot. Përmendja e këtij detaji nuk është rastësore, por si parapri e refuzimit që do t'i bëhe Isuit nga populli hebre. Siç nuk kishte për të asnjë vend të lirë në momentin kur do të linte, ashtu nuk do të kishte as vend në zemrat e njerëzve për ta njohur atë si shpëtimtarin e tyre. Biri njeriut nuk ka ku të mbështesë kryet. Vendi vetëm që Josifi mundi të gjente ishte një grasht, vend i cili u mbajt mend nga të krishterët e parë, mbi të cilën sot ngrihet një kishë. Sa po foshnja Isu lindje, e mbështollën për ta mbajtur ngrohtë, siç bëi me gjithë fëmijët, dhe e vun në shpërgënjë. Detajet synojnë të na krijojnë një imazh të qartë të përulësisë së tej skajshme të ardhjes në botë të Perëndisë mishëruar. Ai që nuk i kurseu vetes fyerjen e kryqëzimit, nuk kurseu as lindjen e një grasht i rrethuar nga kafshët. Kështu, hylindësja Mari lindi birin e saj të paralindur. I paralinduri quhej kryetari i familjes dhe trashëgonte dy fishin e pronave, krahasuar me pasardhësit e tjerë. Gjithashtu, thuhej se ai përkiste Zotit në mënyrë të veçantë. Pra, edhe nëse do të ishte fëmijë vetëm, përsëri e quanin i paralindur. Duke thënë kështu, Shën Lukaj na përgatit për vajtjen e Marisë në tempull, ku do të takonte plakun Simeon dhe do të ofronte flijimin që bëhej vetëm për fëmijën mashkull të paralindur, sipas librit të Eksodit. Rrethanat historike sa i takon urdhëreses që shpalli Cezari nuk janë shumë të qarta. Mendohet se urdhri nuk ka qenë gjithëpërfshirës, pasi nuk është dokumentuar në asnjë shkrim, por ai thjesht po aplikonte një reformë të re administrimi për perandorin dhe regjistrimet lokale ishin pjesë e këtij projekti të reformës dhe taksimit. Ka mundësi që edhe Herodit të jetë kërkuar të zbatojë të njëjtën procedurë për regjistrimin e popullit.
Por ama, pse ju desh Josifi të kthehej në Betlehem për të regjistruar? Kjo praktik nuk përputhej as pak me zakonet romake. Megjithatë, sipas traditës, duhet të ktheheshin në zotrimet e tyre ata që kishin prona apo trashëgimi. Pra me sa duket, Josifi kishte një pjesë pronësi atje, megjithse në momentin që flasim banohej nga të tjerë. Për këtë arsye, mendohet të jetë detyruar të kthehet në Betlehem. Më poshtë, Shëllukaj na thot se ky regjistrim u bë për të parën herë, kur ishte Kirini qeveritar i Sirisë. Kjo për të dalluar nga regjistrimi tjetër që u bë në vitin 6 pas Krishtit, të përmendur në librin e veprave të apostujve. Kjo referencë që bëhet për Kirinin ka sjell debate dhe paqartësi, pasi ai u vendos qeveritar i Sirisë vetëm pas vdekjes së mbretit Herod. Dhe duke ditur se kur Isu i lindi, pushtetin e kishte Herodi, pra nuk mund këtë qenë Kirini në krye të Sirisë. Dokumentimet historike lidhur me këtë gjë lën për të dëshiruar, dhe disa kanë sugjeruar se koha e qeverisë së tij ka qenë më hershme se viti 6. Megjithatë, nëse do të bënim krahasim me greqishten, nuk na thuhet se ai ishte qeveritar, por qeveriste. Folje e cila ka kuptimin më të gjerë. Pra, ka mundësi që përpara se të bëhej qeveritar në vitin 6, ushtronte rol të përgjithshëm drejtues në Siri. Mund të lind pyetja, se përse nevojitej Hylincia Marita shoqëronte Josifin përgjatë këtij udhëtimi të gjatë, duke pasur ndër mend dhe stadin e shtatzanisë së saj? Nuk mund të thuhet me siguri. Ka mundësi që si grua që kishte përgjegjësi për të paguar taksën, ashtu si të gjitha gratë në Siri, të ishte domosdoshme të paraqitej për t'u regjistruar. Por mundet gjithashtu të ketë shkuar me Josifin për shkak të vështirësive që do të duhej të përballonte nga ana sociale, nëse do të kishte ndenjur vetëm në Nazaret. Duke u gjendur shtatzan para martese, ishte si shënjestër për gojimi për gjithë qytetin dhe për Marin do të ishte shumë e vështirë t'i bënte ballë gjithatë presioni pa përkrahjen e Josifit. Cilado qoftë arsyeja, ajo e shoqëroi Josifin për në vendlindjen e tij. Duke kaluar aty edhe një sfidë tjetër shumë të madhe, në listën e gjatë të sfidave me të cilat do të duhej të përballej në vazhdim. Edhe tani vazhdojmë me vargjet 8 deri në 14. Edhe në atë vend, në përarat ishin disa barinj duke ruajtur me radhë natën tufën e tyre. Edhe ja një angjëll i Zotit u shfaq pa pritur tek ata, edhe lavdia e Zotit ndriti rreth tyre, edhe u trëmbën me frikë të madhe. Edhe angjëlli u tha atyre, mos u friksoni, sepse ja, tek po ju jap juve lajmin e mirë për një gëzim të madh, që do të jetë për gjithë popullin, sepse sot ju lindi juve në qytetin e Davidit një shpëtimtar, i cili është Zoti Krisht. Edhe kjo do të jetë shenja për ju. Do të gjeni një foshnjë mbështjellë në shpërgënjë një shtrirë në grasht. Edhe pa pandehur, bashkë me angjëllin u duk një shumicë ushtrie qellore, duke himnuar Perëndin e duke thënë: "Lavdi Perëndisë që është në më të lartat, edhe mbi dhenë paqe, edhe në njerëzit mirëdashje." Në fushat përreth, qëndronin disa barinj të cilët ruanin tufat e tyre gjatë natës. Zakonisht, periudha kur ato e kullotnin jashtë bagëtinë e tyre ishte nga prilli e deri në nëntor. Ata i ruanin tufat me radh. Kishte raste kur disa flinin ndërkohë që të tjerët ruanin. Papritur, një angjëll i Zotit u shfaq tek ata. Gjithashtu, edhe lavdia e Zotit ndriti rreth tyre, pasi angjëjt reflektojnë dritën e pakrijuar të parajsës, në të cilën qëndrojnë. Ardhja e tyre papritur dhe drita verbuese që u shfaq në atë orë të natës i bëri të tremben me një frikë të madhe. Por qëllimi i angjëllit nuk ishte t'u mbushte zemrat me frikë, por përkundrazi, t'u jepte gëzim. Prandaj u tha atyre të mos friksohen, pasi kishte ardhur për t'u dhënë lajmin e mirë. Për një gëzim të madh, gëzim jo vetëm për ta, po për të gjithë popullin e Izraelit. Atyre do t'u lindë një shpëtimtar, i cili do të shironte nga shtypja, jo shpëtimtar do sido, por vetë Mesia. Kjo përbënte padyshim një lajm të gëzueshëm. Ai do të lindë atë ditë në qytetin Davidit. Në këtë kontekst, flitet për vendlindjen e Davidit, Betlehemin dhe jo për Jeruzalemin. Shenja që do të jepte të kuptonin se për këtë porsalindur bëj fjalë, ishte se atë kishte një shtrirë në grasht, gjë pa zakon për një foshnjë. Kjo shenjë e prulësisë së skajshme dëshmon se vërtet bëj fjalë për Mesian, pasi ky ishte tipari që karakterizoi që në fillim.
Fakti që Betlehemi ishte qytet i vogël, tregon se edhe fjalët apo thashëthemet qarkullonin shumë shpejt. Pra nuk ishte as pak e habitshme që ngjarja e gruas që lindi në një grazhë të zbulohej nga të gjithë. Koha kur Angeli ju shfaq barinjve për t'u dhënë lajmin e mirë, bart një kuptim të veçantë dhe nuk është as pak rastësore. Pa dyshim që Isui lindi natën. Pasi Angeli erdi tek ata kur ishte rësirë, sikur të mos mundej dot të priste për të dhënë lajmin e gëzueshëm. Por errësira e ambientit të jashtëm simbolizon errësirën që kishte zënë vend në zemrat e njerëzve. Të gjithë rrinin në errësirë dhe në hije vdekje. Dhe lindja e Krishtit erdhi si dritë në errësirë, për të mundur pushtetin e vdekjes dhe për të nxjerrë në dritë jetën dhe pavdekësinë. Rastësi nuk ishte as zgjedhja e barinjve për të qenë të parët, të cilëve do ju jepej lajmi. Patjetër, ka të bëjë shumë fakti se ata ishin në afërsi të kësaj zone dhe ishin të vetmit që ishin zgjuar në atë orë. Megjithatë, kjo nuk ishte arsyeja e vetme. Etrit mendojnë se ishin pikërisht ata që u zgjodhën, pasi ata më mirë se kushdo tjetër e dinin se çfarë do të thotë të shkosh në kërkim të deleve të humbura. Izraeli ngjante me këto dele, që i kishin pushtuar dhe shtypur e askush nuk i mbronte. Atyre u nevojitej vërtet ardhja e bariut të tyre. Pas këtij lajmërimi, bashkë me ëngjëllin u duk papritur një shumicë ushtrie qellore, duke himnuar Perëndinë e duke thënë: "Lavdi Perëndis që është në më të lartat, edhe mbi dhën paqe, edhe në njerëzit mirëdashje." Kështu, koret ëngjëllore madhëruan Perëndinë. Ky himn përdoret dhe në adhurimin kishtar, ku në fillim të çdo liturgjie prifti psal pikërisht këto fjalë. Himnet lavdëruese përbën gjithashtu shenjë të pranisë së mbretërisë, prandaj nuk mund të mungonin në lindjen e Krishtit. Ky ishte kuptimi i lindjes së Mesias, që Perëndia do të himnoi dhe lavdëroi në qiejt, dhe të gjithë njerëzit mbi dhe do të kishin paqe. Ky fëmijë u zgjodh të bëj vullnetin e Perëndisë dhe i gjithë kozmosi bekohet përmes tij. Shprehja dhe në njerëzit mirëdashje nevojitet të shtjellohet më tej. Në disa ndërshkrime në greqisht shkruhet anthropi Evdokias, ku Evdokia e përdorur në rasën gjinore përdoret për të përshkruar njerëzit që kanë mirëdashje. Në disa ndërshkrime të tjera këto fjalë përdoren në emërore, në njerëzit mirëdashje, siç është përkthyer edhe në gjuhën shqipe. Me anë të lindjes së Krishtit, Perëndia bekoi gjithë njerëzimin duke i dhënë paqen e tij. Dhe tani vazhdojmë me vargjet 15 deri në 21. Dhe lexojmë: "Edhe si ikën ëngjit prej tyre në qiell, barinjt i thanë njëri tjetrit: Le të shkojmë tani në Betlehem e të shohim këtë punë që është bërë, të cilën Zoti na tregoi." Edhe erdhën me vrapë e gjetën Mariamën dhe Josifin e foshnjën shtrirë në grashtë. Edhe si pan, treguan për fjalën që ju tha atyre për këtë djalë. Edhe të gjithë ata që dëgjuan u çuditën për ato që ju than atyre nga barinjt. Edhe Mariama i mbante gjithë këto fjalë duke i ruajtur në zemrën e saj. Edhe barinjt u kthyen duke lavdëruar e duke himnuar Perëndin për gjithë ato që dëgjuan e pan, sikundër ju thot atyre. Edhe kur u mbushën të 8 ditët për të rrethprer djalin, emri i tij u quajt Isu, siç ishte quajtur prej ëngjëllit para se të zihej në bark. Pasi ushtria angjëllore u largua prej tyre dhe shkoi në qiell, barinjt i thanë njëri tjetrit: "Mundet të kenë ndenjur duke folur për këtë gjë gjatë gjithë natës, se duhej vërtet të shkonin në Betlehem dhe ta shikonin vetë këtë ngjarje, të punë që bëri Zoti, të cilën Zoti u atregoi." Edhe si erdhën me vrap dhe më në fund gjetën Mariamën dhe Josifin e foshnjën e porsalindur ende të shtrirë në grashtë. Siç themi dhe në himnet e Krishtlindjes, ata mrekulloheshin dhe gëzoheshin për lindjen e Mesias që do të sillte shpëtimin. Pasi u larguan, gjatë kthimit treguan për fjalën që u tha atyre për këtë djalë. Kështu u a bën të ditur të gjithë atyre që takuan në qytet, dhe të gjithë ata që dëgjuan u çuditën për ato që i u than atyre nga barinjt. Ashtu si të afërmit e Zaharis u habitën në lindjen e Joanit. Barinjt u kthyen nga qyteti e shkuan te grigja e tyre duke lavdëruar e duke himnuar Perëndin për të gjithë ato që dëgjuan e pan me sytë e tyre. Siç përmendëm dhe më lart, himnet dhe madhërimet janë shenja që dëshmojnë se si mbretëria e Perëndis po vinte në botë. I gjithë Betlehemi mahnitej për këtë ngjarje, përveç hylindës së Mari, së cilës
ishin bërë të ditura që më parë. Ajo i mbante këto fjalë dhe i ruante në zemrën e saj. Fjala i mbante, e përdoru dhe tek libri Sirakut, ka kuptimin ruaj në mendje. Dhe tek Ungjilli sipas Shën Markut me kuptimin ruaj pra dikë, një folje ngjashme me të në greqisht është diatereo, përdoret në kapitullin e 2 vargu 51 për të përshkruar se si Hylincia Marie e ruajti në zemër të gjithë ngjarjen që ndodhi në tempull, kur humbi Isuin në moshën 12 vjeçare. Kjo do të thotë se ajo i ruante si thesare të fshehura të gjitha veprat e Zotit dhe meditonte për to në qetësinë e zemrës së saj. Mund të lind pyetja, se përse Shën Lukaj zgjedh ta përmend këtë detaj? Etrit sugjerojnë se bekimi që thot Isui në kapitullin 11 vargu 28 është çelësi i kësaj pyetje. Një grua nga turma i tha atij: "Lumbarku që t'ka mbajtur dhe gjinjt që t'kan ushqyer." Ky bekim i referohej nënës së tij. Megjithatë, Zoti Jezu Krisht dalloi këtu një rrezik të fshehur, sepse populli izraelit mendonte se bekimet ishin të trashëguara me që ishin pasardhës të Abrahamit. Pra, ai ju përgjigj me një bekim edhe më të madh. Por në të vërtetë, luma ata që dëgjojnë fjalën e Perëndis dhe e ruajnë. Këtë fjalë të Krishtit mundohej të ruante edhe Maria. Ajo nuk quhej e bekuar vetëm për faktin se lindi Mesia, por sepse i ruajti me besnikëri dhe vlerësim të madh gjithë veprat që Zoti bëri tek ajo. Ashtu si i dituri që i përkushtohet ligjit të Zotit, duke mbajtur mend thënjet dhe duke depërtuar në thellësitë e shëmbulltyrave, po kështu edhe Hylincia Marie meditonte për punët e Zotit. Nëpërmjet saj, Ungjillor Lukaj na jep shembull të një shërbëtoreje të urtë të Perëndis, e cila u bë denj për t'u lartësuar. Pas rreth një jave, kur mbushën të 8 ditët për të rrethprer djalin, atëherë rrethpren ashtu siç bën edhe me Joanin. Në momentin e kryerjes së këtij riti, vendosej përfundimisht emri fëmijës, edhe emri i tij u quajti Isu, siç ishte quajtur prej angjëllit përpara se të zihej në bark. Duke theksuar emrin e tij hynor, Shën Lukaj i kërkon të nxjerrë në pa dhe origjinën hynore të tij. Dhe këtu nderuar miq, po mbyllim edhe për sot këtë emision. Në emisionin e radhës do të nisim pra me vargjet 22 e në vazhdim, pra ku do të flasim për takimin në tempull. Miru dëgjofshim në emisionin e radhës. Dëgjuat komenti i Ungjillit të Shën Lukajt.